Mohamed Veliu, Top Channel. I nderuar zoti president, në dy javët e shkuara emisioni Top Story në Top Channel ka publikuar një investigim nga ku pa qartë se si kanë dështuar institucionet shtetërore në bërjen e punës tyre, si pasoi Shqipëria është kthyer në një vend tranzit për sa i përket shtetasve arab drejt vendeve europiane. A besoni se ka vend për një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare për ta diskutuar këtë çështje pasi nga investigim u pa qartë se Shqipëria është kthyer si një han pa porta? Faleminderit zoti president. Faleminderit zoti Veliu, përgëzoj edhe punën kërkuese dhe investiguese të tuajnë dhe të kolegëve tuaj në këtë drejtim. Mund t'ju them që për momentin po bëjmë dhe ne një investigim mbi investigimin tuaj, por edhe mbi disa shqetësime tjera përveç investigimit të grupit në fjalë. Ka disa shqetësime edhe nga qytetarë në zonat ndryshme të vendit, por do të na duhet të përfundojmë dhe këtë investigimin ton mbi investigimin tuaj, në kuptimin e mirë të fjalës, po bashkëpunojmë me institucione, me partnerë, për të arritur disa konkluzione më të sakta lidhur me fenomenin në nivel vendi. Faleminderit. Për sa i takon në një hapi tjetër, do t'ju njoftojmë.